Në këtë edicion në Koha Jon do të ndiqni. 6 persona humbën jetën këtë të hënë nga Covid-19. Zbulohen 117 raste në 24 orët e fundit me koronavirus. Ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës Yuri Kim dhe ai i Bashkimit Evropian ka zhvilluar një takim me kryeministrin Edi Rama. Editoriali i gazetës Koha Jon, dështimi spektakolar i kryeministrit përballë presidentit Ilir Meta. Në 24 orët e fundit janë shënuar 6 viktima të tjerë nga koronavirusi. Rovena Daja nga Ministria e Shëndetësisë tha se të gjithë pacientët që humbën jetën kishin dhe sëmundje të tjera. Bëhet me dije se viktimat janë një 49 vjeçar nga Shkodra, një 54 vjeçar nga Mirdita, një 58 vjeçar nga Tirana, pa sëmundje të tjera, si dhe një 56 vjeçar, një 68 vjeçar dhe 76 vjeçare nga Tirana me sëmundje shoqëruese. Mes 500 të testuarve janë zbuluar 117 raste të reja. Pjesa më e madhe të infektuarve i takojnë Tiranës. I drejtojmë me një thirrje qytetarëve të tregojnë kujdes në respektimin e masave, duke përdorur maskat, duke respektuar distancën dhe higjienën personale. 3 ditë para se të votohen në parlament ndryshimet kushtetuese, ambasadori amerikane në Tiranë Yuri Kim dhe ambasadori i Bashkimit Evropian Luigi Soreka ka zhvilluar një takim me kryeministrin Edi Rama. Takimi ka zgjatur rreth 60 minuta dhe biseda është fokusuar tek ndryshimi i sistemit zgjedhor. Burimet bëjnë me dije se gjatë bisedës ambasadori amerikane Yuri Kim ka falenderuar kryeministrin Edi Rama për udhëheqësinë e tij në miratimin e marrëveshjes së 5 qershorit. Ndër të tjera mësohet se diplomatë amerikane ka mirëpritur vazhdimin e diskutimeve në Këshillin Politik në lidhje me masat shtesë, duke theksuar rëndësinë që të gjitha palët të marrin pjesë në mënyrë gjithëpërfshirëse e transparente. Edhe ambasadori i Bashkimit Evropian Luigi Soreka ka qenë në të njëjtën linjë. Ai gjithashtu ka falenderuar kryeministrin për miratimin e 5 qershorit, mirëpriti vazhdimsinë e diskutimeve në Këshillin Politik, ndërkohë që vuri në dukje se gjithëpërfshirja është themelore kur bëhet fjalë për çështje elektorale. Gjithçka që kishte kjo shtëpi e ndërtuar para 80 vitesh u dojsh në pak minuta. Ishte ora 7 e mëngjesit e datës 11 mars, kur banesa e Kristaq Aleksit në rrugën e Dibrës u dojsh nga një pakujdesi e një bomblë gazi. Aleko, vëllai i Kristaqit, tregon se aty jetonte vetëm Kristaqi, i cili mori fraktura gjatë zjarrit. Jetonte vetëm këtu. Ai është djegur, ka marrë nga krahut djegë, ka marrë nga këmbët djegë, ka marrë nga trupi. Po doli jashtë, shpëtoi për momentin. Komshiu që ishte pranë me fjalë, e pa që po botë djegë, lajmëroi direkt zjarfiksen, erdhi zjarfiksja, po plaka kisha arritur ma qielli. Mes lotësh, shprehet se shtëpinë e kishte të shenjtë, pasi aty u rit dhe ndërtoi ëndrat e tij. Tu jemi lindur. Kam të psikat këtë shpi këtu, si me tha. Pikon zemër. Aleko tregon që pas djegjes së shtëpisë, i vëllai nuk ka ku të jetojë. Ai është drejtuar njësisë bashkiake numër 9 dhe Bashkisë së Tiranës, por deri më tani nuk i ka dhënë zgjidhje problemit të tij. Kërkuam nga shteti, na jepte paktën na jepte një lejë ndërtimi, diçka të bënim për momentin që të strehohet bëhet se s'ka është fillikat, nuk ka asnjë njeri tjetër, është i vetëm. Jeton me një pension 100.000 lekësh. Na kthyn përgjigje nga mini bashkia, që mini bashkia thot me fjalë ne nuk kemi gjomdor, do të drejtoni drejt bashkisë, se kjo shtëpi është e pabanuar. Më kapin të qartë më kapin. Që kërkova ndihmë dhe s'më dhënë gjë. Parlamenti shqiptar këtë të hënë të datës 27 korrik 2020 vendosi me votë se dështoi përballë presidentit Ilir Meta. Mazhoranca u tërhoq, e detyruar nga Komisioni i Venecias nga kërkesa e grupit parlamentar të saj të firmosur një vit më parë për të shkarkuar presidentin e Republikës. Nëse mbani mend, një vit më parë Edi Rama për arsye karrieriste, pasi siç doli më vonë nga Lulzim Basha se ai donte t'i merrte karriken e kryetarit të shtetit për vete, pra kryeministri u lëshua kundër Ilir Metës me gjithë arsenalin e llumit të rrugës, duke thyer dhe akuzuar presidentin. E ndërsa Ilir Meta qëndroi fort, nuk u friksua nga kretpisat dhe zagaret e mazhorancës që lëshonte kryeministrin ndaj tij.
Ilir Meta doli përballë Ramës pa u lëkundur sepse kishte bindjen se kishte të drejtë. Kishte bindjen se kjo e gjitha ishte për të kapur krejt shtetin nga mafiozët e rilindjes, ndaj luftoi derisa Komisioni Venecias dha verdiktin final. Nuk ka asnjë shkelje të presidentit të Shqipërisë. Përkundrazi, Venecia shkroi se fajin për kushtetutën e ka njeriu e Edi Ramës në KED, Ardian Dvorani. Ata bën me dije gjithashtu se fajin e ka mazhuranca që shkeli kushtetutën. Edhe mbi Komisionin e Venecias nuk ishte takat Edi Rama të dilte. Ndaj sot, parlamenti vendosi me votë se nuk ka vend për shkarkim, por gjoja po japim disa këshilla. Gjoja disa këshilla apo se do të bëjmë ligj për të ndryshuar kompetencat e presidentit, por kryeministri Edi Rama duhet të shikojë me dylbi, sepse loja e pist, e pabes dhe krejt e poshtër e qeverisë dhe një pjesë e grupit parlamentar të Partisë Socialiste, sot doli hapur në publik se ishte me qëllim kapjen e institucionit të presidentit. E pasi ulsi manja në cilësinë e kryetarit të komisionit hetimor, tha se nuk ka vend për shkarkim. Në foltoren e parlamentit, Rilindja nxori disa zagar, deputet të gjoja opozitës së re, të cilët me fjalime të shkruara nga Rilindja nxorën të gjithë llumin e thënë nga Taula Mballa dhe krejt shpura e deputetëve të Partisë Socialiste që ishin paguar e urdhëruar nga Edi Rama prej një viti. Ndërsa më vonë, foli dhe vetë kryeministri me gjuhën e Muris Stojkovicit apo ndonjë idioti deputet nga këta të listës që hyn në parlament. Edi Rama mundua të thoshte se nuk po tërhiqem nga akuzat, por shkeljet nuk janë kaq të rënda sa për shkarkim. Gjithashtu kryeministri deklaroi se asnjë president tjetër në vend nuk shkoi përtej kornizës kushtetuese përveç Metës, i cili sipas tij ishte aq i mirë me opozitën sa i bëri keq Shqipërisë me aktet vandale. Më pas doli dhe Taula Mballa, edhe ai tha se Meta shkeli këtë dhe atë, por nuk na la Venecia. Edi Rama fuli i qartuar, pa fre, i çorientuar, i vlerosur dhe i sakatuar politikisht, sepse e di mirë se sondazhet e nxjerrin humbës. Përfundimisht, presidenti Ilir Meta poshti gjitha të grup kriminal në parlament, të cilët në një parlament i legjitim me 122 deputet, nga 140 që e ka kushtetuta, meriton një dekret për shpërndarjen e parlamentit. Dhe duhet ta firmos atë, sepse e kërkon populli. Më mirë një dekret të fortë dhe të shpëtoj Shqipëria nga i ple parlament. Natyrisht, për të qenë korrekt, në atë parlament ka dhe deputet me integritet nga radhët e Partisë Socialiste, si Gramos Ruçi, Ditmir Burshati, Fatmir Gjafaj, Pandeli Majko dhe disa, por në thelb, parlamenti mbetet jo i legjitim dhe që prodhon krizë të fortë politike. Ndaj zoti president, jo si akmarrje ndaj Baltës dhe Pislëkut që hodhun prej një viti mbi kreun e shtetit, por si akt patriot për të shpëtuar vendin nga të gjitha këto të këqija e ku qeveria po bën kërdin, edhe pse nuk ka parlament. Ndaj, zoti president, firmose shpërndarjen e parlamentit. Parlamenti shqiptar këtë të hënë të datës 27 korrik 2020 vendosi me votë se dështoi përballë presidentit Ilir Meta. Mazhuranca u tërhoq, e detyruar nga Komisioni Venecias nga kërkesa e grupit parlamentar të saj të firmosur një vit më parë për të shkarkuar presidentin e Republikës. Nëse mbani mend, një vit më parë Edi Rama për arsye karrieriste, pasi siç doli më vonë nga Lulzim Basha se ai donte t'i merrte karriken e kryetarit të shtetit për vete, pra kryeministri u lëshua kundër Ilir Metës me gjithë arsenalin e llumit të rrugës, duke thyer dhe akuzuar presidentin. E ndërsa Ilir Meta qëndroi fort, nuk u friksua nga krejtpisat dhe zagaret e mazhurancës që lëshonte kryeministrin ndaj tij. Ilir Meta doli përballë Ramës pa u lëkundur sepse kishte bindjen se kishte të drejtë. Kishte bindjen se kjo e gjitha ishte për të kapur krejt shtetin nga mafiozët e rilindjes, ndaj luftoi derisa Komisioni Venecias dha verdiktin final. Nuk ka asnjë shkelje të presidentit të Shqipërisë. Përkundrazi, Venecia shkroi se fajin për kushtetutën e ka njeriu Edi Ramës në KED, Ardian Dvorani. Ata bën me dije gjithashtu
se fajin e ka mazhoranca që shkeli kushtetutën. Edhe mbi Komisionin e Venecias nuk ishte takat Edi Rama të dilte. Ndaj sot, Parlamenti vendosi me votë se nuk ka vend për shkarkim, por Gjoja po japim disa këshilla. Gjoja disa këshilla apo se do të bëjmë ligj për të ndryshuar kompetencat e presidentit, por kryeministri Edi Rama duhet të shikojë me dylbi, sepse loja e pist, e pabes dhe krejt e poshtër e qeverisë dhe një pjesë e grupit parlamentar të Partisë Socialiste sot doli hapur në publik se ishte me qëllim kapjen e institucionit të presidentit. E pasi ulsi manja në cilësinë e kryetarit të komisionit hetimor, tha se nuk ka vend për shkarkim. Në foltoren e parlamentit, Rilindja nxori disa zagar deputet të Gjoja opozitës së re, të cilët me fjalime të shkruara nga Rilindja nxorën të gjithë llumin e thënë nga Taula Mballa dhe krejt shpura e deputetëve të Partisë Socialiste që ishin paguar e urdhëruar nga Edi Rama prej një viti. Ndërsa më vonë, foli dhe vetë kryeministri me gjuhën e Muris Stojkovicit apo ndonjë idioti deputet nga këta të listës që hyn në parlament. Edi Rama mundua të thoshte se nuk po tërhiqem nga akuzat, por shkeljet nuk janë kaq të rënda sa për shkarkim. Gjithashtu kryeministri deklaroi se asnjë president tjetër në vend nuk shkoi përtej kornizës kushtetuese përveç Metës, i cili sipas tij ishte aq i mirë me opozitën sa i bëri keq Shqipërisë me aktet vandale. Më pas doli dhe Taula Mballa, edhe ai tha se Meta shkeli këtë dhe atë, por nuk na la Venecia. Edi Rama fuli i qartuar, pa fre, i çorientuar, i vlerosur dhe i sakatuar politikisht, sepse e di mirë se sondazhet e nxjerrin humbës. Përfundimisht, presidenti Ilir Meta poshti gjitha të grup kriminal në parlament, të cilët në një parlament i legjitim me 122 deputet, nga 140 që e ka kushtetuta, meriton një dekret për shpërndarjen e parlamentit. Dhe duhet të afirmos atë, sepse e kërkon populli. Më mirë një dekret të fortë dhe të shpëtoj Shqipëria nga i ple parlament. Natyrisht, për të qenë korrekt, në atë parlament ka dhe deputet me integritet nga radhët e Partisë Socialiste, si Gramos Ruçi, Ditmir Burshati, Fatmir Gjafaj, Pandeli Majko dhe disa, por në thelb, parlamenti mbetet jo i legjitim dhe që prodhon krizë të fortë politike. Ndaj zoti president, jo si akmarrje ndaj Baltës dhe Pislëkut që hodhën prej një viti mbi kreun e shtetit, por si akt patriot për të shpëtuar vendin nga të gjitha këto të këqija e ku qeveria po bën kërdin, edhe pse nuk ka parlament. Ndaj zoti president, firmose shpërndarjen e parlamentit.